Unë duhet që një mesazh të shkoj pra edhe vajzës tuaj, edhe bashortes, ish bashortes duhet të them në këto momente, pra që ajo të mos keq kuptohet, të mos mendoj se kjo është një gjë normale dhe kjo është çfarë babi do të bënte etj. Ta kuptoj pra që babi donte të bënte një shaka budallaqe, duhet ta them. Sepse kështu rezultoi, por situatat brenda asaj shtëpie në çdo moment je në një presion dhe në një tension. Por un fatmirësisht shumë shpejt hyra brenda në të gjithçka brenda asaj shtëpie dhe po boja edhe lojën time, por realisht kjo ishte një shaka e cila pavarësisht tensionit të gjithçka që aty un nuk duhet të paktën me atë fjalë ironie nuk duhet të kishte ndodhur. Mm-hmm. Por pre provokimeve mund të themi. Sepse në atë prime ti deklarove që Roza për mua është non grata, nuk dua ti flas për shkak të sjelljeve të saj dhe më sa duket u kthye bumerang për shkak të deklaratave që Roza ka bërë. Pra ishte në vazhdimin e këtë. Ishte vazhdimi. Ishte vazhdimi, por sigurisht un prandaj po e them, situatat aty percipitojnë shumë shpejt, domethënë të mbarosh prime-in të ulesh ti të ulërmi për darkën. Dhe këtu ka qenë ajo pjesa darka ishte servir nga restorant Foresta, që pjesë menusi ishte dhe le të themi rakia, por në asnjë apo unë në veçantin nuk kam konsumuar asnjë lloj gote as raki. Nëse vini re ato janë dhe gota ujë, mm-hmm, që janë thjesht në mënyrë simbolike, sepse realisht edhe në gjithë jetën time të përditshme rakia nuk është pjesë e menusit tim dhe nuk ka qenë kurrë. Fatmirësisht jeta që kam bërë më ka dhënë mundësinë domethënë që të shijoj shumë pije të tjera të ndryshme, por jo rakin. Kjo është e gjithë ajo. Aty ishte thjesht batuta që të gjithë e kuptoj, të penalizoj apo ironin që të gjithë mund ta bëjnë në një në një moment për t'i dhënë një përgjigje indirekte personit e cila ndoshta bën rolin e budallaqes sikur un nuk dija gjë se çfarë po ndodhte në shtëpi, por un dija gjithçka se çfarë po ndodhte. Një situata ka dalë pakos nga duar, siç thënë. Kështu sikur Klodi donte ti bënte me dije me spon Rozës që ai e dinte se ç'kishte thënë Roza për të. Kjo ishte komplet. E gjithë e vërteta dhe gjithë kjo ishte. Por do të kishte mjaftuar një fjali që po themi këtë gjën e ka thënë dikush, por nuk e kam thënë unë, se meritoni po ta jepte mundsinë, po thoshte ha se nuk je ti ky. Po, mos sa dëgjoj këtë thoshte edhe me shaka. Mundoj po të mbronte mesazh. Meritoni, po ma jepte, meritoni dinte gjithçka, sepse jo vetëm meritoni, por edhe të gjithë banorët e dinin se kush është banorja që ka folur kundra Klodit dhe Klodi di gjithçka se çfarë ka folur kjo banore dhe vetë banorët e shikonin për ditë apo në çdo moment që Klodi e ignoronte totalisht banoren. Megjithatë, pavarësisht të gjithave, do doja thosha që mendoj që vendimi i Big Brotherit është i drejtë. Je dakord ti? E kuptoj që të them, por ai je dakord mendon që është një vendim i drejtë? Unë thash që në nisje që të mos ri përsëris tani, i kërkoj ndjes dhe e kuptoj fare mirë gabimin në tek, sepse nuk mund të ironizosh me fjalën vonë. Është shumë i madh shoqërinë tonë prandaj. Sigur, dhe ka patur reagim. Po. Sigurisht, por do të ishte më mirë që kjo banore në klipin e prezantimit tim të shtonte që këtu po hyn një nga futbollistët që na ka hapur dyert e shoqërisë shqiptare në të gjithë Evropën. Një nga futbollistët që është apo ka qenë një nga diplomatët tonë në Europë, sepse jo vetëm nga sporti që kemi bërë, por edhe nga pasaportat kemi qenë gjithmonë me fal rendimentit ton fushën e lojës dhe respektit që ka pasur gjithë populli jon për ne. Dhe i kemi pasur këto mundësi. Dhe pikërisht për të arsye e banori Big Brother VIP Albania 3-shit. Jo më kot si vet fjala banori Big Brother VIP. Unë e di sigurisht që këtu në Shqipëri, domethënë apo në këtë realitetin ton, kjo është dhe situata aktuale dhe unë jo më kot prandaj hyra aty që ne të ndajmë të gjithë këto gjëra, domethënë eksperiencat e jetës tuaj. Eksperiencat e jetës tonë, gjithçka që ne jetojmë në realitet në të përditshmërinë tonë në Shqipëri. Tani duhet ta themi që në fillim që me dhunën ndaj grave nuk bëhet shaka, siç ti mësove, me thënë drejtën. Ndaj çdo njeriu nuk bëhet shaka me dhunën, por mbi të gjitha me femrën, me gratë. Unë jo më kot edhe atë natë primeja e dënova rënd pjesën e dhunës ndaj grave, ndaj femrave. Normalisht që është një gjë për tu
vënë re në të gjitha momentet që ti jepet mundësia gjithkujt. Unë normalisht sot që jam edhe më i ftohtë akoma, mendoj që bëra një gabim në sepse ironia ime sa do që e kisha dhe po përsërisja fjalët e një banore brenda shtëpisë që i ka thonë që në prezantimin tani do të le ta dëgjojmë një moment klipin, me që e kemi gjetur këtu. Po, ta lidhim siç duhet, se tani do të sqarojmë data që na dëgjojnë na shojnë. Kemi disa sekonda nga ai moment dhe pastaj e komentojmë këtu. Kur ti ke bërë rakinën, ti shikoj që i shkel syrin dikujt, i shkel syrin dikujt, dhe ajo gjë që s'kishte sens ishte kur ti thua rrifja se më mbante gocën mirë. Po, kjo është edhe ironia brenda pjesës, sigurisht që unë edhe njërë tjetër me që kam dhe mundësin sot këtu i kërkoj ndjesë të gjithve, për thjesht për sepse sa do pak nuk mund bëhet ironi me dhunën, thjesht kjo është pjesa. Kjo di tani si ka nisur, cilat fjalë ke përsëritur, se the tani pak më parë që unë kam cituar fjalët e një prej banoreve. Dhe njerëzit çojnë vetëm kush është banori aty, pra vetëm këtë pjesën tënde, deklaratën tënde. Sigurisht. Unë kam përsëritur fjalët e Rozës, të cilat që në prezantimin tim në përpara hyrjes time në shtëpi, kur në momentin që të gjithë banorët kanë parë klipin e prezantimit tim, ajo është ngritur dhe është thënë po hyka ky që ka rrahur gruan. Por që kjo është shumë e rëndë dhe kjo gjë unë e pata këtë tension në primen që sa po e përfunduam, por normalisht mund të shumë nga banorët ma thanë këtë gjë, pra që kjo ka qëllë situatë. Nga banorët e tjerë, kjo ishte pjesa e tensionit tim, sepse është një gjë shumë e rëndë që ti ta dëgjosh nga banorët që ke brënda në shpijt, ndërkohë që unë e kisha vënë re dhe e kisha ignoruar totalisht në gjithë ditët e qëndrimit tim në shtëpi. Ajo që duhet të them unë që t'jem koncizë dhe i saktë është që sigurisht që unë kam patur shumë dhimbje mbas divorcit tim me ish gruan time, por në të gjitha momentet unë e vlerësoja të maksimalisht sepse është nëna e vajzës time dhe kam një super respekt pavarësisht gjithse si ne na shkoi pjesa e divorcit, por sot në këto momente unë kam një respekt maksimal për të sepse ka bërë gjithçka për jetën e vajzës tonë dhe kjo ka qenë edhe një pjesë asa ironia aty që si mund që të dhunoj nënën e vajzës time. Kjo gjë është shumë lehtë e vërtetueshme sepse realisht unë dhe kjo ishte një nga motivet e hyrjes time në Big Brother VIP Albania, se edhe nuk kam hyrë për të fituar 100.000 euro e çmimit, por kam hyrë që të gjithë të shikonin se kush është Klodi në të vërtetë. Sepse në kam 4-5 vite që vuaj, por nuk jam shprehur në asnjë media për asnjë lloj gjëje për situatën tënde familjare personale.